janë gjithsej 33.805 vero penale. Janë më pak se viti 2015, dhe janë proceduar penalisht 31.220 autor, shtetas pra, nga cilët 10.068 janë arrestuar ose ndaluar nga policia shtetit. Kjo të regon punë në volumë të policisë, po dhe punë policore, mbi gjitha në parandalimin dhe luftën kundër kriminalitetit, paligjshmërisë dhe informalitetit në vend. Përballë paligjshmërisë akumuluar të 20 e kusur viteve, përballë kriminalitetit akumuluar të 20 e kusur viteve, përballë parave kriminale të akumuluar në 20 e kusur vite që sot financojnë në çdo brim të shtetit shqiptar, unë mendoj që ne nuk e kemi dot mundësinë të fitojmë këto betejë brenda një viti, apo po doni ju dhe brenda 4 viteve. Ne kemi fituar një gjë shumë të madhe ama, që është lufta kundër mentalitetit të kaluarës. Sot policia nuk është më e degraduar.